Në prag të zgjedhjeve në komunat e veriut të Kosovës, njohësit e sigurisë në Kosovë po parashikojnë tensionim të situatës atje. Përveç incidenteve të ditëve të kaluar, vlerësimin e tyre ata i bazojnë edhe në takim me listën serbe, të cilën presidenti i Serbisë Aleksandar Vuçiq e ka ftuar në Rashkë gjatë ditëve në vijim. Nga ky takimi së premtes me zyrtarëve të listës serbe dhe presidentit Serbisë Aleksandar Vuçiq, u kuptua që ky i fundit së shpejti do jetë në një vizitë afër kufirit me Kosovën. Vuçiç tha se në Rashkë do të vendoset për një platformë të përbashkët pas ngjarjeve të krijuara. I pranishëm në këtë takim ishte edhe Milan Radojçiq, që vazhdon të jetë i kërkuar nga policia e Kosovës. E njohësit e sigurisë hallin po e kanë tek thimi i mundshëm një situatë të njëjtë, tensioni në veri sikur fundin e vitit kaluar.